në 7 ditë të javës. Aga ju ka paremruar disa herë, dhe ju sërish me vedije të plot I keni shkelur rregullat. Në veçanti 4 prej jush. Për këtë arsye, sonte, Jonida, Dona, Soni dhe Vanessa do të shkojnë tek fakiri dhe do të izolohen aty deri të premten. Në fund të spektaklit, do të shkoni tek fakiri pa patur asnjë kontakt me fermerët e tjerë përveç zonës tuaj të rrethuar me garth. Nuk mund të frekuentoni ambientet e brendshme të fermës ku janë pjesa tjetër e fermerëve dhe nuk do të jeni pjesë e buxhetit. Për cigare do të vareni nga zemërgjërsia e fermerëve të tjerë. Jonida dhe Soni në një dhomë? Nga ky moment, çdo shkelje e përsëritur e këtyre rregullave do të ketë një pasojë direkte për të gjithë ju. Për çdo rast, çmimi I madh do të ulet me 1.000 euro. Veprimet individuale do të kenë pasoja për të gjithë grupit. Soni që së mban më në tekstin më vdes, domethënë, nuk e di. Çfarë bana që kërcen mes studios për shembull? Realiti është gjithmonë një thik me ty presa. Mirë, ndonjëherë gjërat pa rëndësishme bëjnë që publikut mos I mirëpres edhe të fillojnë komentet edhe pastaj të afektojnë edhe karrierën e të gjitha. Dhe në fakt me ty, Son, ka ndodhur diçka pak e çuditshme në këto orët e fundit. Sot në orën 11 paradite, është publikuar kënga jote e re me Bardhin, Shpirti digjet. Më bëri me panik, moj Arban. Filluar video në mëtara, fare, asnjë lloj rafkati, asnjë lloj që kënga të publikohej sot. Dhe ka patur një pritje, le të themi pak të pazakont krahët tuat. Të ftoj ta shohësh në ekran. Për Sonin tek Kam qenë në mëngjes që merre me veshjen e Sonit për S'ta kam dëgjuar zërin fare sonte. Shumë surprizën se do këndoj Bardhi aty. Nuk ka bën Nuk e surprizë. di si ka qenë puna. Ti urtëri Sonin këndon live. Kafshët që kam më frik janë gjarprit dhe kur dikush është budall ose kalon kufit, nuk e kam aq shumë frikë, po kur dikush është gjarpër edhe don ta nxjerrë